Bukur, bukur. Si të dolit? Me shpresë të Zotit në 3 vitet e ardhshme dashurinë e ketë garantuar, tha. Po shuqyret pak të pasket dashurinë. Dhe në tjetë, pak në kemi leket. Se si, që është, kom pësojmë njëri tjetë. Me letra dhe me dashurinë, kush ka fatë, andi s'ka fatë këtë. Tani, shuqyret kemi fatë në dashurinë. Më po, unë jam shumë shqetësuar, sot. Për që farë? Pse jam bërë gjithë njerëzit me fejnë ordinë, se kuptoj. E di... Frika ruan vreshti? Kërbaç, i thonë. Më mirë ti bësh shok, se sa ti është kundra tyre. Mirë, mirë. Edhe rizin duke. Edhe rizin po për po. Në ngjyra. Në ngjesi. Po, sigur thyrë pak me këtë Romës, kjo Bezha? Kështu që anon pak. Shlidhe ka Bezha me Romën, brënda. Ne po flasim jashtë, nuk dim në që ke vesh brënda ti. Ja, sigurisht që da noj me Romën, jo se jam tifoz e Romës, se Romanët nuk më pëlqejnë, se gjithë më data bin trazire në Romë. Ka parë se stadiumi olimpika? Nuk dim në Roma su. Ja, nuk po pëlqejnë, nuk po pëlqejnë. Por, okej, do të luhet sondeshja. Ata që janë tifoz, fitoft ata më i miri, sigurisht. Do të thënë, sa i përket trazirave të dyja tifozërive, mua më kujtua ajo kënga Shqip, mirë me burrin, mirë me vjerrën, do të më majtë mirë me të dyja. Jam shumë dakord. Me të dyja, sepse ty kanë atë rezik shmërin, nuk janë aq... Po ne mund të parashikojmë, ne mund të parashikojmë rezi që nëse tifozërit cilën kesht, paf, ti lëshojmë shijon. Ish, po, mund t'a bëjmë. Jepi atë, më thuaj si mund t'a bëjmë. Do vetëm temperaturat e larta, mund t'jera të kohë, në base i këshu i pak i trullos, le të nxehtësia. Dhe një pijet që ata me pijen dhe me temperaturat e larta mund të trullosën pak këti si. Se shiu i freskon, shiu bëndë të kundër, të një këthjelon dhe ata mund të gravojnë më keqë. A, mazë për në fillojnë nga e para. Shpresojmë që jo. Faleminderit për fjallën, një përshëndetje dhe për të gjithë ju shikues. Jemi dhe në valet e radios për të informuar si do të vijojnë në orët vijim sot temperaturat, por edhe fenomenet, pra si pritet kemi temperatura shumë të larta të paktën deri në ditën e premte, dhe nëse regjena ndihmon edhe me pamjet për të informuar në nivel europian, tashmë masat ajrore shumë të freskëta nga Atlantiku kanë përfshirë Europën qendrore, janë shtrirë deri në pjesën veriore të gadishullit Apenin, dhe pritet të dobësojnë të nxehtin afrikan, i cili do të mbetet prezent të paktën në territorin e Shqipërisë, të Ballkan deri në Kosovë, me temperatura shumë të larta. Por kjo masë ajrore e ftohtë do të na prekë edhe në të paktën ditët e fundit të muajit maj dhe do të kemi reshje dhe rënje temperaturave. Por edhe sot ka nisur një mëngjes i kthjellët, pranitë mjegullinës dhe vranësira të pakta në zonën e Bregdetit për shkak dhe të lagështirës e lartë në ajër. Por edhe sot do të pritet të jetë një ditë e nxehtë, kryesisht në orët më të nxehta të mesditës, rreth orës 14 deri në orën 16, do të jenë temperaturat më të larta. Në mëngjes janë regjistruar në ekstremet e tyre 14 deri në 20 gradë në Bregdet, por sot gjatë ditës edhe qytetet malore të gjitha do të jenë mbi 30 grad, Korça do të jetë 30 grad, një vlerë shumë e lartë, deri në 34 në zonën e Kuksit, 35 grad do të jetë zona e qendrore, kryeqyteti Elbasani, qyteti Berati do të jenë me vlerën më të lartë. Edhe Kosova tashmë vijon të përballet me këtë nxehtin afrikan këtë ditë të fundit, le të themi të pranverës, mëngjesi ka patur pranitë mjegullinës, gjatë ditës do të ketë vranësira dhe në Kosovë nuk përjashtohet këtë stuhi të lokalizuara në orët e mesditës. Temperaturat vijojnë të larta, në mëngjes janë regjistruar 14 deri në 17 gradë, në mesditë sot do të arrijë vlera rreth 30-33 gradë. Edhe për ditën e nesërme, pra presin të intensifikohet ky nxehti saharian, edhe pse tashmë ai do ta humbasë intensitetin e tij, por edhe nesër mbetemi në të njëjtat kushte atmosferike, por për shkak të fluksit të masave ajrore më me lagështinë nga mesdheu do të kemi një sistem me vranësira në mesditë, do të jetë stresore mesatare deri të dendura dhe në orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes do të mbeten vlerat e larta dhe krijohet kjo zagushia për shkak të sistemit të vranësirave. Edhe nëse temperatura do të mbeten në të njëjta nivele, do të kemi një rritje në mëngjes, gjatë ditës do të mbeten të larta. Parashikohet të arrihet nesër 16 deri në 20-22 gradë në mëngjes. Mund të quajmë këto netë tropikale, të cilat rrallë ndodhin në muajin maj, më tepër kemi prezente në korrik dhe në gusht. Temperaturat e mesditës edhe nesër do të jenë të larta, 33 gradë në veri, deri në 35, por edhe 36 gradë mund të arrijë mërkuri i termometrit maksimal ditën e nesërme në rang vendi në territorin e Shqipërisë, por edhe pjesa e Ballkanit. Rezi, të falenderojmë për gjitha detajet që ke ndarë me ne. Faleminderit ju. Faleminderit, Rezi, dhe shihemi futbollin nga shtëpia. Sigurisht.
E mbyllur. Ti gjallën po ti është guximtare, mos e shif. Provova pak, jo, provova dhe pak për të kaluar të zonas sa do të bëja pazarin dhe ndërrova rrugë sepse ishte situata ishte e rrezikshme. E ke respektuar holandezët, e ke respektuar romanjolët. Neve mora kthesën kështu me qetësi, me diplomaci. Brava, ashtu merr edhe sot kthesa. Me shumë delikatesë. Ndërkohë ne do të vijojmë më tej me të tjera informacione në këtë program. Në fakt Flori e dim që kjo fundjavë ka kulmuar me një aktivitet në malësinë e madhe, nën moton rron tradita në malësi të madhe, një aktivitet edukativo kulturor. Është zhvilluar pikërisht në Koplik mes mësuesve dhe nxënësve. Po përpos këtij aktiviteti do të keni mundësi që të ndiqni dhe një blok informacionesh për sa i përket ngjarjeve më të fundit në vend.